ne jemi ata shqiptar për procedur që nuk kandidojmë nacionalist irredentist në bashkit e vëndit ton. Ne jemi ata shqiptar që për herë të parë kemi organizuar samitin BE Balkan Perëndimor me të gjithë vendet e rajonit në Tryezë në Tiranë. Ne jemi ata shqiptar që pas pak ditësh do presim samitin e Berlinit në mes të Tiranës për herë të parë jashtë kufive të Balkanit të Bashkimit Evropian. Ne jemi ata shqiptar që i kemi dalë për Zot Kosovës në ulsen e këshillit të sigurimit. Një arritje historike për Shqipërinë që nuk ka rënë nga qelli, por është fryt i punës tonë për t'i ngritur kokën Shqipërisë në nivelin ndërkombëtar dhe për t'i rritur dinjitetin. Ne jemi ata shqiptar që nuk i kemi shitur naftë Jugoslavisë kur luftonte në Trojet e ish Jugoslavisë që po coptoheshin jo vetëm fizikisht, por njerëz po vriteshin aty. Ne jemi ata shqiptar të cilët i kemi qëndruar interesit kombëtar në çdo kohë, edhe kur është dukur nga dritshkurtrit se interesi kombëtar nuk përkonte me interesin ton politik. Ne jemi ata shqiptar që do të antarësojnë Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Ne jemi ata shqiptar që në NATO, edhe pse një vend i vogël, kemi treguar kush jemi, jo vetëm në raport me rajonin e me luftën në Ukrainë, por me çështje me rëndësi më të lartë. Ne jemi ata shqiptar që kanë kryesuar presidencën e OSBE-s. Ne jemi ata shqiptar që nuk e kanë turpruar kur Shqipërinë. As me hedhjen e erë disa ditë para antarësimit në NATO e as në një gjiris tjetër ku flitet kundër Shqipërisë. Këta shqiptar jemi ne, se cilët shqiptar jeni ju, verdiktin ose të paktën disa prej jush, verdiktin e ka dhënë vota e këtij populli dhe mandata e aleatit ton më të madh. Faleminderit. Zonja Tabaku.